Nuk do më dëgjoni mua asnjëherë për shkak të edukatës familjare, po dhe edukatës politike të përdor për kundërshtarin më të madh, më të pamëshirshëm, epitete, fjalë, fyerje, linçime, kurrë, asnjëherë. E pavarësisht kësaj situate jo normale, o do ta shoh si oportunitet në fakt për treguar që ka dhe një model tjetër të të bërit politik. Cili është? Për t'i njektuar aq sa mundesh në publikun shqiptar që politika nuk bëhet me sharje, me fyerje, me linçime. Jo, bëhet me ide. Nëse i ke, bëhet me një vizion tjetër, ndryshe. Nëse e ke, gjithmonë. Daj kam zgjedhur të qasje. Përsa i përket historisë veglave ishte, pengjeve, një arsye time ka, vegl mund tjetë kushdo, a i cili për një arsye ose tjetërën, mund t'i marrë demokratët t'i qojnë një parti të majtë, një parti e cila në 2013-ën bashkunoj fort me Edi Ramën për të sillën pushtet. Për këtë arsye, unë besoj që kjo është vegël, të qenit vegël, koherenca në qëndrimet politike, unë besoj do të jetë një nga virtytet që politika shqiptare do duhet ketë, është njëri prej komponente, koherenca. Ti ftosh demokratët të shkojnë në një parti tjetër, të heqin, jo thjesht dhe vetëm një logo, po një histori, identitetin e tyre. Për arsye jo racionale të mund t'i qosh diku tjetër, po çfarë ka bërë më tepër Edi Rama, këndonesh? Të ka dashur. Shantazh, goditje, ndaj Partisë Demokratike. Kështu që, jo vetëm që nuk është çështje veglash, çështje krenarie. Kam për krenari qëndroj. E me aq sa mundem tu jap mundësi shqiptarëve që mund të bëhet ndryshe politik. Ne jemi këtu te Partia Demokratike, do të qëndrojmë këtu në ditë të vështira e në ditë mira. Me rrebesh a me diell. I përnder. Kjo është logoja e cila këtë vend e ka orientuar drejt perëndimit. Kjo është logoja, seti i vlerave që i ka dhënë shqiptarve fytyrën perëndimore. Ka pasur goxha tundim, ka pasur goxha shantazh ndaj këtij orientimit perëndimor të Partisë Demokratike. Sot, në situatë vështirë, është vlerësim që dhe gjykim që historia do të bëjë për gjithë ata që i qëndrojnë këtyre vlerave. Pavarësisht se mund të dukemi ndoshta të dobët, mund të dukemi ndoshta naiv. Ja. Ja vlen.